Moderatorja Kiara Tito u eliminua nga shtëpia Big Brother VIP në përballjen që kishte me aktorin Olta Gixhari. Por Kiara ka treguar se ndjek Big Brother-in gjithkohës dhe mbështet rrugtimin e Luizit, partnerit të saj. Ajo ndan shpesh foto të Luizit në Instagram, ndërsa kësaj herë ka zgjedhur të jap një mesazh që duket sikur është më shumë për ju kthyer përgjigje negative të gjithë komenteve që ka marrë për lidhje me Luizin. Chandler dhe Lane karvani ecën përpara, shkruan Kiara në foton e postuar në Insta Story, ku në të është ajo dhe Luizi. Ndërkaq ky mesazh i koduar nga Kiara mbetet anonim, pasi nuk ka asnjë person të taguar apo ndonjë emër që do të mund ta zbulonim.